Si duhet të ndajnë qytetarët se cila është zgjidhja e duhur? Po ndalim këtë transporti me që edhe ju e morët pak si shembull. Kemi kandidat që premtojnë tashmë linja të dedikuara, madje duke futur edhe ato elektrike, kemi transport falas nga ana tjetër. Cila është zgjidhja që jepni ju transportit në kryeqytet dhe cilën duhet të besojnë qytetarët se Shiko, e kam që ata duan gjith... të ndërrojnë në kopushate. Shiko, atëre, duhet jemi të... që t'jemi të qartë dhe t'jemi të thjeshtë edhe për njerëzit që na dëgjojnë. Një secili e matë të xhepi vetë dhe e matë me mendjen e vetë. Për çdo premtim që bëhet, praktikisht të gjithë e vlerësojnë me xhepin e vetë sa ju rëndon, sa ju lehtëson ai premtim që bëhet, çfarë ju mundson ai premtim që bëhet, për shembull për pjesën e transportit. Në pjesën e transportit ne kemi kuptuar që gjithë problematika që kanë lindur këtu, nuk ndodh sepse transporti është me lekë. Natyrisht ka fasha të ndryshme të popullsisë, cilët ka fasha të ndryshme të popullsisë, të cilët vërtet e vuajnë atë 400 lekë në transport. Patjetër që për këto fasha të popullsisë janë njerëz të nevojshëm, janë pensionistë, janë njerëz të ardhur të pakta, patjetër që për ato mund të ketë një paketë stimuluese. Problemi që un kam është a është kjo zgjidhja që njerëzit e tjerë që sot prodhojnë trafiku nëpërmjet makinave, të lënë makinat në shtëpi dhe të marrin transportin publik. Pra a e zgjidh heqja e biletës, a është problem për ata njerëz që kanë makina kjo çmimi çmimi biletës dhe duke hequr çmimin e biletës ne ndizim njerëz që të lënë makinat në shtëpi dhe të marrin transportin publik? Unë besoj që jo. Natyrisht e thashë në fillim, çdo gjë falas është shumë e mirë. Problemi është hajde të gjejmë dhe të bijem në zemër ku është problemi. Kush është halli? Halli që kemi ne sot me transportin publik është sepse nuk është publik. Pra, sot transporti është privat dhe ofron shërbim urban, po nuk është transport publik. Sot transporti urban në Tiranë, për shkak se është bazuar mbi interesa private të përfitimit, janë kompani private që duan të fitojnë para, i kanë ndërtuar itinerarët e tyre në mënyrë të tillë që në qendër të Tiranës krijohet një kaos i madh, duke prodhuar shumë trafik për shkak se të gjitha linjat vijnë në Tiranë. Dhe kjo pse ndodh? Sepse ata që i zotrojnë linjat sot janë privat dhe do duan që të kenë sa më shumë pasagerë. Ne zgjidhja jonë është konsiston te fakti që ata që janë për ta marrë falas do ta marrin falas, pra pensionistët, linjat ekonomike etj., studentët etj., por zgjidhjen ne nuk do ta kërkojmë tek të dhënit palë, ne do ta kërkojmë tek mënyra se si do ta administrojmë pjesën e linjave dhe itinerareve, segmenteve të autobuseve. Jo, ne sot për shembull kemi që në Unaz në Vol kalojnë të gjitha linjat. Pra janë 16 linja që kalojnë në Unaz në Vol. Po thuajse të gjitha linjat që kalojnë aty. Jo, do të ketë një linjë për një segment. Ai që vjen nga, nuk e di, nga Zogu i Zi, shkon deri tek Unaza e Vogël, i lë pasagerët aty tek Unaza e Vogël ka vetëm një linjë. Lëviz vetëm një autobus. Jo siç bëhen sot që janë 15-16 autobus. Dhe jo vetëm aty, po edhe tek Unaza e mesme. Po mirë, edhe tek Unaza tek segmentet e tjera. Lëvizin 15-16, por prap qytetarët i kanë me orë të tëra që presin aty që të vijë autobusi. Pikërisht sepse nuk vijnë 15-16. As një lloj kushti, as në dimër e as në verë. Po, pikërisht, atë janë 15-16 linja që vijnë nga drejtime të ndryshme. Kur do duhet që segmentet me njëra tjetër të lidhen në një pikë, dhe të mos ngarkojnë, pra të mos dublojnë. Në Unaz, për shembull, kalon Tirana e Re, Unaza, në Unazën e mesme të Tiranës. Pra kalon Tirana e Re, Unaza, Kamza, Instituti, gjithë to kalojnë në Unaz. Jo më valla, vetëm një linjë në Unaz. Kamza vjen i lë deri tek Unaza me një bilet unifikuar, pra që e kanë të gjithë linjat e autobusit, një bilet e unifikuar, e merr qytetarin, pra e merr pasagjerin, e lë Kamza tek Unaza, hyp në autobus dhe Unaza dhe shkon te destinacioni që ka. Nuk ka nevojë ta çojë Kamza deri në fund. Në Unaz lëviz vetëm Unaza tek segmenti nga kinostudio deri në qendër lëviz vetëm një autobus, jo disa autobus. Kjo është ajo që ne besojmë se do të duhet ishte zgjidhje. Tani çfarë duhet për ta zgjidhur? Për këtë duhet që duhet të heqim interesin privat nga kjo gjëja. Pra kjo gjëja duhet të kalojë në publik, pra duhet të jetë shërbim publik vërtet. Do ta marrë bashkia që nuk ka interes të fitojë. Sepse po ja lëm privat, privat do ketë interes të fitojë. Po do dalim fitim me fitim ai. Pra, po sa e menaxhon dot se përgjithsisht ndërmarrjet publike në menaxhim gjithmonë dështojnë.
Atëherë kemi ka ardhur një moment që ne të bëjmë reflektim gjithë kësaj shprehje, sepse unë e kam kuptuar gjithë shprehjen që ti përmendë. Dhe është shumë e drejtë. Atëherë ka ardhur momenti që ne të reflektojmë tek kësaj shprehje. Pse dështojnë ndërmarrje? Pse kanë dështuar ndërmarrje publike këtu në Shqipëri? Mos ndoshta njerëzit që drejtojnë ndërmarrje private janë vinë nga Europa, vinë nga Hëna, vinë nga të njëjtët njerëz janë. Po pse? Sepse përgjegjshmëria e institucionit publik është ajo që i lejon njerëzit të abuzojnë me ndërmarrje publike. Ne do ta heqim të mit. Nuk ka përgjegjshmëria, është përgjegjshmëri. Përgjegjësia para ligjit është përgjegjësi para ligjit. Ktu nuk ka administrator të mirë dhe administrator të keq. Jo. Ktu ka njerëz të korruptuar dhe të pakorruptuar. E po të korruptuar duhet të çojmë në burg. Të korruptuarit nuk mund të rinë dhe të t'ia vëmë fajin modelit sepse kemi njerëz të korruptuar. Jo. Kjo gjëja duhet të rrëzohet. Kjo, domethënë, kjo mendësia që e publike, domethënë, ndërmarrja publike nuk funksionon, jo. Dhe kemi shembuj edhe për këtë. Për shembull, ne kemi sot ndërmarrje publike që dalin me fitim sot që flasim. Pra që kanë një administrim të mirë që dalin me fitim sot. Ne kemi postën shqiptare. Posta shqiptare është një ndërmarrje e cila nuk i ka zgjatur dorën askujt, ka dalë gjithkohon me fitim. Gjithkohon ka dalë. Pra kur duam për të administruar, dhe kur ka administrim të mirë, patjetër që realizohet fitimi. Aty ku ka abuzim, ti bë çfarë duash, dash privat, dash shtetror, dash si të duash, po ka abuzim, do dështoj. Dhe pikërisht këtë ne këtë jemi duke shtruar. Pra fakti që hajde të ofrojmë zgjidhje të cilat i kapin zemrën e problemit. Jo thjesht zgjidhje për si përfaqësoj që godasin në mesazh. E kuptoj. Për shembull, thotë Rion Velia do bëj linja dedikuar. Më fal, ku do ti bësh linja dedikuar? Këto janë rrugët tona. Hajde, ne i dim të dy bashkë, i dim rrugët e Tiranës. I rafim rrugët e Tiranës, zecim me makinë në rrugët e Tiranës, më thuaj ku do bëjnë linja dedikuar. Çfarë do bëjnë? Do prishin pallatet që kemi dhënë me leje, që kemi ndërtuar me leje. Këto janë premtime boshe që ti kupton se çdo qytetar i Tiranës e kupton. Dhe ky është momenti që qytetarët e kuptojnë se ku është një premtim që mund mbahet, ku është një premtim që mbahet po që nuk bën punë, dhe ku është një premtim që mbahet, bën punë. Dhe kjo është diferenca mes nesh dhe të tjerëve. E kuptoj. Ne zgjedhim premtimet që i çojnë në zemër probleme.